realizohen nga ana e qeverisë dhe nismat e saj në emër gjoja të reformave, por që kanë produktuar situatën konfliktuale që ekziston sot midis universitetit dhe vetë qeverisë, konfliktualitet i cili ka arritur pikën kulmore me debatin për rrëmbimin e pjesës kopshtit botanik, por konflikt që i ka rrënjët shumë thella, i ka qenë vitin 2013 me shkeljen kënd kësaj qeverisje, dhe që ka vazhduar në pas me ligjin për arsimin e lartë, apo me ligjin për akademin, ku roli i universiteteve, autonomia e tyre, është goditur rënd, sikurse dhe liria akademike, pozicioni i pedagogëve është në rënim e sipër, ndërsa pjesa e studentëve është një pjesë tepër problematike, që reflektohet jo vetëm në numrin më të ulët të studentëve të regjistruar këtë vit në universitetet shqiptare në krahasim me vitet e tjera, por edhe në agravimin e kushteve të jetesës, të mosimdhënies, të jetës akademike, të jetës kërkimore shkencore në tërësi në universitetet shqiptare. Do doja që të mbeteshim sërish tek fondet më të ulta në buxhetin e shtetit për arsimin e lartë, pasi kjo do të thotë se do të shtohet barra ndaj studentëve për të paguar, përderisa nuk paguan shteti. Unë po e nis me një saksim, Lëvizja për Universitetin sot nuk ka bërë protestë, ka bërë një aksion simbolik te Ministria e Arsimit për të kujtuar opinionit publik se si qeveria nuk ka plotësuar asnjë prej kërkesave të studentëve, dhe si qeveria nuk ka as ndërmend plotësoj asgjë, sepse që qeveria të plotësoj kërkesat e studentëve, duhet, siç mendoj unë, të sharroj degën mbi të cilën është e ulur. Dhe qeveria është ulur me një degë në arsim, që përbëhet nga pronarët e universiteteve private dhe drejtuesit e burokratizuar në ato karrige të universiteteve publike. Sikur qeveria t'u jepte përgjigje kërkesave studentëve, do duhet, siç po thoja, të sharronte degën kur është ulur vetë. Tani shkojmë tek çështja juaj. Si ka mundësi që qeveria ul buxhetin për arsimin e lartë, po njëkohësisht pretendon se ka ulur dhe tarifat, se kjo nuk shkon tani. Ose parat kanë nga qielli, dhe nuk e dim. Ose atëherë bie që tarifat nuk janë ulur. Ose më saktë, tarifat mund të jenë ulur vetëm për një kategori shumë të kufizuar të studentëve. Ne e dim që qeveria nuk ka prekur pothuajse fare tarifat e masterit. Dhe tarifat e masterit janë skandaloze. Sot me tarifat e masterit dhe bachelorit pas protestës studentore. Tarifat e masterit për 90% të studentëve, është një shifre për afërt, nuk kanë luajtur, janë mesatarisht gati 1 milion lek të vjetra në vit. Ato nuk kanë lëvizur fare. Masterat në universitetet publike funksionin një lloj si universitetet private. Janë të vetë financuara nga vetë studentët. Domethënë, unë e shoh se jap mësim në master dhe e shoh se si logjika e një universiteti privat, e cila është kjo, ti e para për të futur në shkollë, se unë ta jap diplomën si do t'i ti, po zë vend dhe ka zënë vend të paktën në nivelin masterit në universitetet publike. Kështu i tarifat e masterit duke ndryshuar pothuajse fare. Tarifat e bachelorit duke një rang të madh. E para, sepse qeveria çfarë bën? Përjashton një kategori studentësh, thotë, nëse ju keni mesatare, në 6 nuk përfitoni asnjë lloj reduktimi tarife. E dyta, nëse ju keni ngelur qoftë në një provim vetëm. Ti mund të jesh një student i jashtëzakonshëm me 9 dhe 10, por ama ke një provim, çto them, statistikën në degën e shkencave sociale që është ciklon e vështirë dhe jashtë profesionale, qoftë nuk e marr asnjë vjesht, atëherë ti mund të jesh me mesatare pak të lëndë mbi 9, ama nuk përfiton asgjë. Dhe mbi gjitha, ka një element pervers brenda logjikës së qeverisë. Thotë, tarifat për ata që do ulen do jenë të shkallëzuara. Do të thonë, nëse ti ke mesatare, ku diun, 8 do kesh pak më të ullët tarifën. Nëse e ke 7, do ta kesh një çik më të lartë tarifën. Çfarë bën kjo? Kjo bën që të lind një lloj shtyse problematike në marrëdhënien e notos midis studentëve dhe pedagogëve. Sepse vjen studenti me një halle dhe thotë, mua qeveria mi ka vënë duart në fyt. Sepse nuk më ndihmon as për strehën, nuk më ndihmon as për përballimin e librave, nuk më ndihmon as për kushtet e tezë dhe për asgjë tjetër, ama më jep një notë që të paktën të liroj pak fytyn nga Si shpjegohet që ndodh kjo ndërkohë që qeveria pretendon se i ka përgjysmuar tarifat? Pas edhe paktit të universitetit po ishte një afat i përkohshëm, vetëm për vitin që kaloi, ndërsa për si vjet nuk ka iniciativë për përgjysmimin e tarifave, madje ishte një përvojë shumë e hidhur për vetë universitetet, pasi barra e përgjysmimit, është vërtet ajo nuk e mori qeveria fare në mënyrë absolute, e morën buxhetet e universiteteve që u goditën nga përgjysmimi i tarifave dhe rrezikuan ekzistencën më pak fonde për kërkim shkencor, për investime, pasi të ardhurat e studentëve janë një pjesë e mirë e të ardhurave të universiteteve
Dhe kjo ka bërë që universitetet publike është shumë e saktë që të konsiderohen dhe të operojnë si universitete private, ku studenti nuk është më ai marrësi i dijes, po është klienti i radhës. Dhe të shofësh sot se si shpërndahen studentët në dek me një formulë pranimi që as pak nuk ka në konsiderat merit preferencën, ka një kaotizëm total. Unë sot do marrë vetëm një shembull thjesht që më erdhi në mesazh që studentët e vitit parë të fakultetit juridik, për shembull, kanë bërë mësim në ambientet e shkollave nëntëvjeçare. Dhe çfarë drame emocionale është për një student i cili ëndron që do vazhdojë në sistemin e drejtësisë dhe tulet në një auditor nëntëvjeçar. Kjo ka ndodhur kjo në një kohë që po ulet në mënyrë të ndjeshme nga viti në vit numri i studentëve. Numri i studentëve në fakultetet tilla si juridiku, ekonomiku që janë preferuara, do të thënë qëndron stabil në bazë edhe të kërkesës që ka bërë universiteti i cili pretendon se e ka ulur numrin, po nuk është as pak fare e vërtet. Kjo ka ndodhur se nuk ka investime, nuk ka investime infrastrukturore. Prej 7 vitesh në universitete nuk ka investime gjëkundi. Në ambientet universitare nuk ka në kampuse, kampus nuk ka fare, sepse i qytet studentit duhet diskutuar statusi i tij, sikurse nuk ka investime edhe në punën kërkimore shkencore, në mbështetjen e studentëve, dhe të gjitha këto problematika është e çuditshme, të gjitha universitetet dhe fakultetet që janë tilla të kërkuara kapen gafil në momentin sa po fillon viti akademik, dhe këtu dalin probleme dhe fillojnë e trajtohen dhe shqyrtohen probleme, ndërkohë që duhet ishin zgjidhur, por nuk ka vëmendje nga qeveria. Thash, universitetet kanë pësuar atak në mënyrën si përballuan tarifat, sepse qeveria nuk i mbështeti dhe nuk kanë aftësi financiare që të menaxhojnë fluksin e ardhjes së studentëve, pasi dhe numri i studentëve në fakt kërkohet dhe realizohet jo në bazë të kritereve të akreditimit që në parashikimit e tij ka dhe pikën hapësirë për student, staf pedagogësh për student, por është një luftë e ashpër në tregun e parregulluar të dijes, që është treg klientele, të rrëmbejnë sa më shumë student, duke përfituar dhe nga amoku social për degët preferuara, siç janë degët që dihet se kush preferon pa hyrë në degët caktuara, dhe po që luftohet në mënyrë krejtësisht të pa drejtë dhe nuk ka një sistem organizativ dhe një rregullim. Ministria duhet ketë rol rregullator pa ndërhyrë në autonominë dhe Profesor Arlind Qori, pra thamë që në gjatë këtij viti është reduktuar ndjeshëm numri i studentëve dhe ka të paktën 4 vite që ky numër ulet nga viti në vit. Janë mbyllur 11 dek, ose do të mbyllen për arsye se nuk ka kërkesa nga ana e studentëve, thuajse një vit pas protestave. Çfarë ka ndodhur me kërkesat e studentëve? A janë përmirësuar kushtet e studimit, kushtet e jetesës së studentëve, pa folur pastaj për tarifat që i përmendëm pak më parë? Sigurisht ka më pak student, jo vetëm për shkak të një drame të madhe sociale siç është emigracioni, që bëhet gjithnjë më thellë në Shqipëri, por edhe për faktin se shumë familje janë të jetë varfra për të përballuar aventurën, po them thonjza, të çuarit të fëmijëve tyre në shkollë. Tani, po të shkojmë tek masat që ka marrë qeveria, të janë qesharake. E morëm rastin e konvikteve. Ajo që bën qeveria është një lloj ndërhyrje kozmetike për të bojatisur konviktet. Dhe unë pyes veten, pse qeveria joni ka kaq shumë qef bojatisjet? Sepse kam përshtypjen se bojatisjet janë mënyra më e mirë për të shpenzuar pak para, po për të vjedhur shumë. Për të shpenzuar pak para për universitetin, por të vjedhur shumë nga ajo që bëhet. Ndërkohë që investimet serioze, mbasi do të kërkonin më shumë shpenzime, e kësaj qeveria që kemi sigurisht do të mundson të vithë më pak, se prapë do të vithë. Nga ana tjetër, qeveria flet për kartën e famshme të studentit. Çfarë ndodh me kartën e studentit? Po qesharake tani. Shiko, karta e studentit mbulon, ja po marr një shembull. Karta e studentit ka sjell ulje çmimesh për aktivitete që studentët i bëjnë rrallë dhe që edhe para kartës ishin të lira. Por ju marr një shembull. Nëse një muzeum publik ka një çmim hyrje 2000 lekë të vjetra, qeveria po thot me kartën e studentit do e keni 1000 lekë të vjetra. Ju çfarë do të kërkoni që të bënte këtë kartë studenti? Kur karta e studentëve nuk prekin çmimet e librave, që janë jashtëzakonisht të shtrenjtë, edhe në mënyrë abuzive të shtrenjtë. Nuk prekin, le të themi, shpenzimet bazike të studentëve, jo vetëm për shkollën, po edhe për jetesën e tyre. Nuk ka menca, nuk ka ushqime çmime të lirë, nuk ka subvencionim për qiran. E tham, në konviktet janë praktikisht të pajetueshme, është të bësh foto nga jashtë edhe të jetosh pastaj në ferr brenda. Akoma dhe më ironike është çështja që bie fjala me kartën e studentit i mund të hysh tek kopshi botanik, po që u cek këtu, po kopshi botanik po avullon. Se qeveria në far kuptimi, po e rrëmben bashkë me bashkinë, po e rrëmben dhe kështu çfarë do ta. Ka një gjë qesharake që do të fali Arlind, madje ke kartat tek listimi, sepse normal kemi bërë ato denoncimet tona, shënohet që
në biblioteka studenti me kartën hyn falas. Është shënuar në pigat e kartës dhe kjo më zhduk përcaktimi më qesharak dhe më tallës. Në fakt se si mundet studenti të hyjë me pagesë në bibliotekë. Dhe dukesh si arritje e madhe e kartës, karta nuk përfshin paketën e ndihmës ekonomike, ka sigurisht këto pikat atraktive, muzeu, një ulje në kinema ose një gjë tjetër, por as pak as ndihmë ushqimore, as ndihmë në mjetet mësimore akademike që duhet përdori një student, që sot një student, për shembull në Gjermani, me kartën e studentit, përfiton një ulje direkte 20%, në gjithë gamën e madrave që janë pjesë e jetës tij studentore, duke filluar nga veshmbathja, duke vazhduar me ushqimin, me lehtësirat e autobusit që janë falas në vende të caktuara, ndërsa reduktimet këtu janë vetëm në përqindje aq minimale sa nuk ndikojnë në atë përmirësimin e jetës ekonomike. Nëse mund të vazhdoj. Se duhet cekur mbi fjala edhe një kërkesë jetike e studentëve, që ka qenë rritja e peshës votës tyre. Sa afërm janë zgjedhur në universitetet publike? Besoj nga pranvera e vitit tjetër. Dhe ua them ndershmërisht. Zgjedhjet në universitetet publike janë edhe më të shëmtuara se zgjedhjet parlamentare apo lokale në Shqipëri. Pse? Sepse një trup shumë e ngushtë dhe shpeshherë e kapur e vënë në presion pedagogësh, duhet zgjedh funksionar gjithnjë më të fuqishëm universitar. Studentët kanë kërkuar rritjen e peshës votës studentore për ta bërë 50%. Qeveria refuzon ta bëjë këtë gjë. Kjo ishte nga kërkesat e protestës. Po, patjetër. Qeveria refuzon me kokë forci ta bëjë këtë gjë, sepse për të bërë këtë gjë duhet të ndryshojë ligjin e arsimit lartë. Po ndryshoj këtë pikë, duhet ndryshoj dhe pikën e financimit të universiteteve private, duhet ndryshoj dhe logjikën e komercializimit të arsimit publik në Shqipëri. Në këtë kuptim, qeveria do duhet shpallte falimentin e saj, spaku në fushën e, le të themi në fushën e arsimit. Po duhet të diçka tjetër. Studentët sot kanë një raport problematik me punësimin. Sa kohë janë në shkollë, kanë punë, po punë nga më të rëndat edhe më të rëndomtat. Sepse ndrysh nuk mbjetojnë dot. Sa po diplomohen, janë automatikisht pa punë. Sa po diplomohen, janë automatikisht pa punë. Dhe kjo shpjegon edhe vërshimin masiv pikërisht të rinisë universitare jashtë kufive të Shqipërisë. Çfarë zgjidhje jep qeveria papunësisë profesionale të studentëve? A ka ndërmend qeveria që ndryshoj modelin e zhvillimit ekonomik? Në mënyrë që ne të kishim më shumë nevojë për punë kognitive, për punë intelektuale. Këtë qeveria thotë, jo, modeli i zhvillimit në Shqipëri është ropatu në fasoneri, vdis në ndërtim, vdis në minierë, për gjithë tjerët. Vetëm një muaj përpara konkurimit qeveria ndryshoi edhe mesataren e pranimit në universitete. Në fakt, është një ritual i përsëritur. Ky lloj ndryshimi e rrit cilësinë e pranimit në universitetet shqiptare? Unë them që ky sjell një pasojë të efektit domino, pasi dobëson kontrollin mësimor në gjimnaze në vitin pasardhës, dhe nuk ka një efekt boom për çështjen e cilësisë, po thjesht vendos disa pengesa që kanë natyrë dhe paksa antikushtetuese, ndërkohë që janë edhe element të ushtrimit të autonomisë së universiteteve dhe të pjesëve të universiteteve që janë fakultetet. Janë ato që duhet përcaktojnë kriteret e tyre të brendshme, pasi vendosja e mesatarës për kategori të caktuara, madje që është gabim, nga kryeministri konsiderohet bachelori mësuesi për histori, për gjeografi, për gjuhë, për letërsi, për psikologji që nuk janë mësuesi. Mësuesia është master i profesional, se ka dhe master shkencor, dhe këto kategori krijojnë distancën absurde me kategoritë e tjera të profesioneve dhe të formimeve të diplomave në Shqipëri. Për shembull, absurdi më i madh është që një inxhinier që ka bazë matematikën mund dalë edhe me mesatare 6, edhe me matematikën 5. Ndërsa një mësues matematik fizike duhet patjetër që të ketë mesataren 7.5 apo një psikolog ta ketë mesataren po kaq dhe matematikën më të lartë se sa inxhinieri. Se ke mësuesi ndoshta ka një mirë kuptim në opinion që duhet jetë i kategorisë mirë, por kjo vendosja e mesatares e filtrave për të nxjerrë një mësues mund të dalë në pjesën e masterit, pasi dihet edhe gjinit kanë ato refleksionet e tyre ndaj mësimit, meshkujt e krijojnë atë marrëdhënien me mësimdhënien, e shprehin veten e tyre në një moshë akoma më të madhe, ndoshta periudhën universitare, dhe nuk do të thotë që mesatarja e shkollës mesme është ajo që qëndron dhe është bazike dhe për studentët. Dhe duke u shmangur nga kjo pjesa, pra nuk ka efekt, vetëm vendos pengesa absurde. Unë them që nuk është e rastit, nuk është thjesht ignorancë e kryeministrit, por ka dhe një strategji lufte për të reduktuar influencën edhe të universiteteve që i mbartin këto dek,
dhe për t'i shkërmoqur sigurisht me atë tendencën që një pjesë e tyre të zgjedhin ato degë që i thamë që janë preferuara, po tashmë jo në universitete publike, se janë të mbushura, por kalojnë në mënyrë tërthor tek universitetet private. Doja të cekja pak edhe pjesën ekonomike, se ishte shumë e rëndësishme për pjesën që qeveria financon ata me ndihmë ekonomike ose vendos penalitete ose për ekselentet. Nuk kanë ndryshuar asgjë nga këto politika, ato kanë qenë edhe më përpara. Ekselentet janë stimuluar, ndihmës ekonomike madje janë stimuluar, tani vendosen filtra dhe një student që vjen nga një familje që ka nevojë për ndihmë ekonomike nuk mund të arrijë mesatarin 6, rrallë ndodh, sepse ai do bëj punën e rëndë në call center ose një punë tjetër të rëndë dhe sigurisht që do të çdoj tek performanca e tij e mësimeve dhe do penalizohet akoma më shumë. Pra, nuk ka mekanizëm për t'i dhënë ndihmë këtyre studentëve, mund të jenë dhe të mirë dhe ekselent, por që kushtet e detyrojnë që ai mos shfaq pjesën më të mirë në pjesën e akademizmit, por të shfaq atë pjesën e angazhimit me qëllim që të mbajë ekonominë e familjes, të mbajë veten e tij dhe të ketë mundësi që të vazhdojë shkollën e lartë, jo si shumë shok ti që nuk kanë mundësi ekonomike. Pra, Arlind Qori, shumë konstatime, shumë probleme, me sa duket protesta e studentëve që zgjati me javë të tëra, gjitha i vërshim masiv studentësh në rrugë, nuk zgjidhi asgjë. Dhe mbetemi përsëri tek ajo që përmendëm pak më parë, ligji për arsimin e lartë për ju është problemi kryesor i gjithë funksionimit dhe organizimit të sistemit arsimor në vend. Sigurisht, ka dhe probleme të trashëguara, ama ligji i arsimit lartë është zemra e problemit. Zemra e problemit. Shiko, protesta mund mos ketë zgjidhur gjë në terma kështu praktik. Sa e ke tarifën, sa u bë tarifa e gjëra të tilla. Por prapë se prapë mendoj që është nga ngjarjet më të suksesshme të historisë 30 viteve të fundit. Sepse shikoni, protesta ka hedhur farën e zhvillimeve të mundshme edhe në sferën e arsimit, po edhe nga do tjetër. Sepse ata 10 mijëra student mbledhur në shesh që kërkonin arsim, që kërkonin transformim të arsimit, madje kërkonin edhe më shumë se aq. Kishin një pakënaqësi që ishte jashtë vetëm sferës arsimit, ata janë përsëri aty. Po ata sot janë me më shumë vetbesim nga ç'kanë qenë. Janë më të ndërgjegjësuar nga ç'kanë qenë. Se kur ti je vetëm, je në mjerimin e përditshmërisë tënde, sigurisht edhe nivelin e ndërgjegjes, por them kështu shoqërore, politike ke mjaft ulët. Në momentin që je për javë të tëra, pjesë e një shumësie vitale, pjesë e një shumësie krijuese, intelektualisht të gjitha kuptimet e fjalës, atëherë ti ndjen veten të fuqishëm. Ti ndjen veten pjesë e një shumësie, ti nuk je më pika që mund ta vullosh shpejt. Ti je pjesë e një lumi që ka marrë rrugë. Kështu që unë mendoj që kushtet objektive janë sepse pakënaqësitë janë aty, kushtet objektive janë për rifillimin e diçka të ngjashme, që unë mendoj që në momentin që do rifilloj, askush nga ne nuk mund ta thotë kur. Mund të jetë mbas javë, mund të jetë mbas një muaji, mund të jetë mbas 6 muajsh, kush e di këtë gjë, se nuk bëhet me bilbil kjo gjë, por kur të rifilloj, do të jetë edhe më e madhe, edhe më e fuqishme, dhe unë besoj që do të arrijë gjithçka. Do të arrijë minimumi, po them, minimumi rrëzimin e ligjit të arsimit lartë. Po kam edhe diçka tjetër. Edhe diçka. Në momentin që bie ligji i arsimit lartë, duhet më thënë cop. Qeveria është aq shumë e ngjitur mbas këtij ligji, për të mbijetesa e këtij ligji është bërë kushti i mbijetesës vet. Kështu që unë kam përshtypjen që pora ligji, kam përshtypjen do ketë edhe transformime të tjera për te universitetit. Do thotë do bjerë dhe qeveria. Ligji praktikisht ka sjell atë konfliktualitetin, ka qenë një fazë shumë, themi, kulmore e konfliktit midis qeverisë dhe universiteteve, pavarësisht se u pretendua që pati konsultime. Rektorët e ateshëm sollën gati 100 e ca propozime për ndryshim, që nuk u morën në konsiderat, dhe ligji ka produktuar pikërisht këtë konflikt, produkton atë që Ministri i Arsimit mund shkarkoj në kundërshtim me ligjin rektorin, mund ndërhyj në formulën e pranimeve, mund ndërhyj në autonominë universitare, mund t'i grabis prona pastaj universitetit, siç ka bërë në vazhdën e këtyre viteve. Dhe ajo që është edhe qesharake në vitin e 4, kur normal një e pretenduar reform duhet kishte rezultate, ai ligj nuk është pasuruar me gjitha aktet nënligjore, ka pasur një pasurim pas ndërhyrjes son para një viti, ka qenë konsistenca jon e akteve dhe në pas aq më tepër që ai ligj ka edhe atë aneksin e fshet, është kapitulli 13 që fakt është anashkaluar në debatet edhe mediatike dhe televizive, por që është vrasja përfundimtare e universitetit publik dhe shumë veprimet sotme që nisin me pranimet, me numrin e ulët, me largimin, me eksodin akademik,
kanë lidhje të gjitha me kapitullin e 13 dhe marrja e kopshtit botanik ka lidhje me aplikimin e kapitullit të 13, pasi kalimi i universiteteve publike në publiket pavarura hyn në fazën fillestare të aplikimit tij me një propozim që vjen nga bordi i administrimit që në gjitha universitetet publike kontrollohet nga ministria. Nga përfaqësuesit e ministrisë. Dhe në fund dua t'ju pyes, meqense jeni të dy nga komuniteti i pedagogëve, përpara pak javësh dëgjuam një propozim shumë të çuditshëm nga ana e kryeministrit. Rama ofroi bursa për studentët spion, pra ata studentë që do të denoncojnë korrupsionin. A është morale kjo? A nuk është një formë korrupsioni edhe kjo që ju ofrohet studentëve për të denoncuar pedagogët? Amorale dhe korruptive në esencën e vetë dhe krejtësisht e papranueshme për studentët dhe për komunitetin e pedagogëve, pasi ndërsa ne kërkojmë që fuzionimi i marrëdhënieve tjetë elitare, civile, midis vetë pedagogëve dhe studentëve, se janë pjesë e përbashkët e mësimdhënies, po dhe kërkimit shkencor duhet rregullohet me mënyra të bashkëpunimit dhe të nxjerrjes së mpat vlerave dhe të parimeve. Rama kërkon të instalojë antivlera dhe antiparime, duke nisur nga jo dhënia e informacionit, se dhënia e informacionit është term shumë i bukur, por nga i spionimi i cili ka sjell dhe ka shumë pasoja në këtë vend që para viteve 90, ku edhe familjarët spiononin njëri tjetrin, tash edhe në punë duhet spionosh që t'jesh i mirë dhe nuk dihet ku do shkojë vlera, ka ai që spionon apo ka ai që spionon. Ja e zëm se një student, një pedagog i korruptuar i kërkon miliona lekë për të marrë provimin. Atëherë qeveria e thotë, unë ty po denoncove, do t'ul tarifën 300.000 lekë. Tani unë shtroj pyetjen, ky student do kishte interesin ta denonconte në organet e duhura që përpara se të premtonte diçka të tillë qeveria. Po pse nuk e bën studenti? Sepse ka frikë. Ka frikë. Qeveria duhet të mundsonte studentëve sigurinë që denoncimi juaj nuk do të sjellë pasojë negative për ju. Po ju marr një rast, dhe është skandalos. Ne vjet ose para vjet kemi denoncuar një pedagog të shkencave të natyrës. Se kemi pas shumë studentë që na thoshin, ky na merr para, ky kërkon prej nesh që ne të bëjmë kurse në shtëpinë e tij. Por ama asnjë prej këtyre studentëve nuk guxonte të dilte në prokurori. Ne prisim nga qeveria që qeveria të bëjë t'i garantonte këta student se nuk do i gjente asgjë. Edi Rama dilte në televizor dhe thoshin, janë sa pedagogë dhe student poshtër që po i bien në qafë me demek i pedagogut nderuar. Po, atëherë, unë ju falenderoj që ishit në studio, zoti Luciano Boçi, profesorit të shkencave sociale Arlind Qori, parashikimi i motit dhe kthehemi sërish bashkë. Faleminderit.